Situata me virusin COVID-19 në regionin më të gjerë të Gostivarit vazhdon të jetë tepër serioze. Të dhënat e fundit nga Ministria e Shëndetësisë flasin se gjatë javës së kaluar, nga e hëna deri të dielën që lan pas, në komunën e Gostivarit, Vrapçishti dhe atë të Mavrov-Rastushës zbashku regjistruan gjithsej 364 raste të reja pozitive me COVID-19. E që paraqet një rekord të ri sa i përket rasteve të reja të paraqitura brenda një jave. Betejen me virusin vrasës SARS-CoV-2 në këtë periudhë kohore humbën 8 persona, kurse u shëruan 163 të tjerë. Numri rasteve aktive aktualisht në këto 3 komuna është 759 dhe kjo ka bërë që edhe kapacitetet spitalore në spitalin e përgjithshëm Ferit Murat në Gostivar të stërmbushen. Kujtojmë se që nga shfaqja e pandemisë për herë të parë në vendin tonë deri më sot në regionin më të gjerë të Gostivarit, ku bëjnë pjesë komuna e Gostivarit e Vrapçishtit dhe ajo e Mavrovës, numri personave të prekur me COVID-19 arrin në 2107, kurse jetën fatkeqësisht e kanë humbur 84 njerëz, në ndërkohë janë shëruar 1264 të tjerë. Në nivel shteti, numri rasteve pozitive që nga shfaqja e pandemisë arrin në 54723 raste, numri të shëruarve 32366, kurse 1511 persona e kanë humbur jetën nga virusi korona. Aktualisht numri rasteve aktive në të gjithë territorin e Maqedonisë është 20866 raste. Ndryshe gjatë 24 orëve të kaluara sipas statistikave të sektorit për punë të brendshme Tetov, për mos mbajtjen e maskave mbrojtëse, për 46 persona nga Gostivar janë lëshuar urdhëresa pagese për kundërvajtje, në përputhje me nenin 6 nga dekreti përkatës i qeverisë. Gjatë kësaj periudhe në Gostivar gjithashtu janë përgatitur vendime të reja për izolim për 56 persona nga Inspektorati Shtetëror Sanitar dhe Shëndetësor, kurse janë kryer kontrole ndaj 520 personave të tjerë me vendime të tilla dhe nuk janë konstatuar mos respektime të vendimeve të lëshuara.